Përshëndetje të gjithëve, unë jam Regjino Vipa dhe po ndiqni emisionin 5. Sot do të tregoj mbi 5 lloje të ndryshme të animimit. Atëherë fillojmë me animimin tradicional. Animimi tradicional ka të bëjë me skicimin dhe është një nga tipet më të vjetër dhe më të rëndësishme të animimit. Animimi tradicional me këto skica shfaqeshin me shpejtësi një mbas tjetrës duke dhënë iluzion animimit. Në ditë të sotme nuk përdoret më skicimi me dorë, por bëhet skicimi nëpërmjet programeve softuerike dhe kompjuter të ndryshëm. Tjetë në listë, 2D animation. 2D animation referohen ndryshe 2D vektor bazuar në animin, është në tjetë të animinit më të rëndësishëm në veçanë në fundit me përparim metodologjisë. Është i lirë dhe i letë në përdorim. Është shumë i ngjashëm me animin tradicional, por ndryshimi qëndron si nuk kurse skicohet në dorë, por me anë të programit të ndryshe softerik, duke kruar një program kompjuterik me pak fjalë. Ndryshe nga animimi frame by frame, animatori ka opsionin të kryojë karakter, duke skicuar animuar objektin, trupin e tjerë me radhë, pa që nevoja të vizatorit të gjithë lëvizjen e këtij objekti. Gjithashtu kjo jep fleksibilitet fillestarëve për të animuar nëse nuk kanë shumë pasion skicimin. Softueri më i përdorur për animimin 2D është Adobe Flash. Kalojmë animimin 3D, i cili funksionon komplet ndryshe nga animimi tradicional. Animimi 3D është më interesant dhe më argëtues se sa animimi vizatim. Karakterët afrohen në mënyrë digjitale, sfaqet një skelet i cili i lejon përdoruesit të modelojë në mënyrë të gatshme dhe të thjeshtë. Më shumë rëndësi i kushtohet krijimit të haqëve dhe personajës dhe sa lëvisit e të ti. Jasë animi 3D është marrë gëtues. Më pas vazhdojmë në grafiku në lëvisit, e cilë konsiderohet një frame animit, për është dushën nga aktivet e tjera të animimit. Përdojt më së shumë të përqëllime komerciale dhe nuk ka karaktere apo histori për të zhvilluar. E fundit, kërëm e pak rëndësishme është stop motion, i cili është kryuar duke bërë foto të një objekti në pas të një objekti tjetër duke kryuar efektin e lëvizjes. Është i njëjtë me animimin tradicional, me një vizatim, por ndryshimi qëndron që nuk përdorin vizatim dhe përdorin një imazhe nga jeta reale. Përdorin nga çdo animator, i cili përdorin objekte të fotografuar një sekuencë, duke dhënë kështu idenë e animimit. Përveçse animatorëve, animatorët janë ato që japin dhe kryejnë idenë, janë ato të cilët kthejnë personazhe që nuk ekzistojnë në jetën reale, në të vërtetë dhe të këndshëm. Gjithashtu me zhvillimin e teknologjisë, animimi ka zhvilluar teknikat e saj. Ky ishte episodi 4 të emisionit 5 nga unë Regjino. Shpresoj të ketë pëlqyer, like, subscribe, mos rrotë na ndiqni në Instagram dhe në Facebook. Nga unë Regjino Biva, mirupafshim.